Sa po e mërua në postin më të lartë të karierës personale, ministria e arsimit Evis Kushi u akuzua nga shoqëria civile për plagjatur. Janë aktivistët e qendresës qytetare që pretendojnë se Kushi ka vjedhur botime me të cilat ka përfituar gradat shkencore. Dy artikuj shkencor të ministres arsimit janë vënë përpara pikpyetjes për përmbajtje plagjatur, ku njëra prej tyre është denoncuar se përmbante deri në 90% të plagjaturës dhe sigurisht edhe shifrat i përkisnin një kontinent tjetër. Ne sfidojmë ministren që të përdorë softuerin cilët ka marrë në dispozicion dhe ka blerë me 20 milion euro ministri arsimit për të kryer kontrollin antiplagjatur. Pra ministria tashmë ka një software dhe sigurisht që ne e ftojmë ministrin që të vendos kërkimet e saj shkencore në këtë platformë që e ka. Vetë ministria ka refuzuar të përgjigjet publikisht këtyre akuzave, ndërsa për shkelje të tilla hetimi pamundësohet nga vetë ligji, pasi prokuroria nuk pranon denoncime nga palë të treta, në këtë rast nga aktivistët e shoqërisë civile. Vetëm i prekuri mund të ngrejë në organet e drejtësisë një akuzë për vjedhjen e pronës së tij intelektuale, që në rastin e Shqipërisë ne shohim që shumë zyrtar dhe shumë titullar dhe shumë akademik kanë kryer këto plagjaturat ndaj profesorëve të cilët janë një kontinent larg nesh, si Afrikë, Azi, dhe shumë e vështirë që të bindesh këta personazhe të cilëve ju është vjedhur pronësia intelektuale, të bindesh dhe të thuash hajde kontribuon në Shqipëri, ngri akuzë që drejtësia ta ndjek më pas çështjen. Përse nuk mund të ngrej një paditë të tillë në shoqëria civile për shkak? Sepse ligji nuk e parashikon këtë. Vjedhja e artikujve shkencor për përfitim të titujve të doktoraturave nga ana e politikanëve ka qenë një debat i hapur, ndërkohë një verifikim i Institutit të Studimeve Politike konfirmon se kemi 10 politikanë me gradën profesor doktor, mes të cilve edhe ministrja e re e arsimit, 6 politikanë janë profesor të asociuar dhe 18 të tjerë mbajnë gradën e doktorëve të shkencës.